zotun dhe unë prita për me bashkëpunu dhe ti zonjë e po. dashur nuk e pranove dhe nuk është nuk ka të bëjë me lojën fare, është sepse ti je pa edukatë mi gocë. Ti i ven të gjithë flakën para vetes. Kur nuk të shkoi plani si deshe ti, ti je i gatshëm që atë njeriu po përballë teje Po normal, ta pse, ulësh. ça do bëj unë? Ti kurrë Më s'do fal të Selin, po ti ne kurrë lojën, s'ke qenë se nuk do miku me im bashkëpunu dhe ti me kurrë mu. s'do jesh miku im. E? Një njeri i Po, degjeneruar, me një s'ka karakter problem, kaq moj. të kaq S'ka të problem, moj, shëmtuar, unë e bëj për edhe veten kaq i teme, moj. zi, kurrë Unë e bëj s'mund për të jetë paqen miku im. teme, moj, Ej, për kurrë paqen s'mund të jetë teme. miku Kur im. dal atje Një jashtë, njeri as du që me ka pa, zero as du me empati fol, njerëzore por nuk unë, mund të por jetë unë si miku get, im. kam Një paqen njeri që teme. s'ka një tipar familjar Unë, nuk mund të jetë miku ja, im. unë s'kam asnjë S'mund të tipar jetë, familjar, jo, në mirë. mënyrë E absolute nuk kupton mund e të mirë? jesh. Sorry, nuk S'kam mund të asnjë jesh. tipar Një familjar, njeri o që thotë, mirë. ty të ka mallku Zoti, me ty O meshkuj mirë. do tallën dhe ti kurrë s'do Ja. krijosh familje, nuk Shife, mund të ja. jetë miku im. Shife, ja. Një njeri që S'du thotë, me ken ti ke miku jot, dashor moj. 46 S'du vjeçar, me super ken miku deti, jot, kurrë nuk moj, mund të s'du jetë me miku ken. im. Nuk Një du me njeri ken që miku vjen dhe jot. thotë, ty Nuk ka du me mallku ken miku Zoti, jot. sepse ti je e Nuk paplotësuar, du me kurrë nuk mund të jetë miku nuk im. Një ja pra ta njeri që vjen shpjegova. dhe thotë, ty të mungon figura atërore dhe ke ardhur për zhvillim personal, kurrë nuk mund të jetë miku Po im. s'du me ken Një me njeri miku që jot. thotë, ti me sa He. veta ke shkuar njëkohësisht, kurrë nuk mund të jetë miku im. Njerëzit e rrethit Një tim person që i janë shan njerëz të një gratë niveli. buçe, kurrë mund të jetë as Jo, miku jo, jot, nuk që ka ta qenë dish. ashtu. Dhe Jo, turp asaj jo. nuses Ti teme e që i ka ëndërron, shërby ti e asaj tezes ëndërron, tane. sepse ke thënë, Turp, turp, ti e turp. ëndërron, po ti Va, si çfarë gra, njeriu je? grus teme, Ti t'jep i them bukën dhe ta turp përmend për atë bukën, respekt që i ka ba Ti të tezes jep tane. bukën dhe ta Dhe jam i përmend bukën. bindun, O ti, njeri i poshtër, moj gocë e ti ta dashtun, jep bukën ti dhe ta sa përmend dush, bukën. s'ke me ken Ti je kurrë nga ma ato njësoj njerëz që me kur ja ke tezën tane. bukën në dorë, Dhe në i qoftë thua se s'ke ti për je ta njësoj hëngër. me Ti tezën je tane, bullizues, tezja jote te ka diskriminues, ma keqe se ti. ofendues. Kaq Ti po je them. njeri që Kaq. ta jep Ik se s'du me bukën thanë ma edhe thanë. ta përmend Ti je bukën. njeri Ta që hap do me gojën fut dhe thu ma jep bukën meshkujt e mbrapsht. familjes Aq i në gjak, poshtër që je. i ke thënë Aq merru i me burrat e poshtër je. shtëpisë. Ja Ti kush ta je hap ti. bukën dhe ta Ik merr me- bukën nga Po ik goja. i kot se i kena Aq bërë i këto debate poshtër të reja. je. Tash, Je i i kena bërë poshtër, këto pse të vjen debate. keq? I kena bërë Aq këto i debate. poshtër je mo. I kena bërë Ti ta këto. jep bukën, I kena ta bërë hap këto gojën dhe ta debate. merr bukën nga I kena goja. bërë këto Je i debate. lig. Kjo Je është i lig. paragjykimi jot. Je i lig. Kjo është Edhe paragjykimi ndoshta jot. prandaj Nuk të ka mund thënë të që hyj ti unë s'ke aty. vend te Nuk kultura mund ta jonë. bëj këtë. S'ke vend te vendi jonë. Ja, S'ke bravo, vend te vendi. faleminderit. Ta ka thënë ky Shumë jonë. faleminderit. Ta ka Sa thënë po ky. mshajte origjinën Jo, shqiptare ta malzore. ka thënë Shumë ky faleminderit. jonë. Kush ta ka Ta thënë? Ja.